Was geht ab Leute, ich bin Shibran Saliay und willkommen zu meinem Kanal. Që ke video besoj që komu kom pak ma e god se ka me hin detajet dhe informacion. Do me thonë qysh pesha një titullin, sot ka me kalzu dalimin mes eksportit në hard disk edhe eksportit në SSD. Une ka me folin qëtë video për njerës që i kanë edhe hard diskin edhe SSD-in me një kompjuter ose me një laptop. Kështu që nëse i kiti veç njënën, atëherë qëta metoda që kam i përmen une nuk kanë me pos në i farë ndikimit e ti, kështu që veç nëse dan me këqyrë për qef, okej, okay. Nëse jo që nësh për video në tjetër, maspori nëse i rinë që channel, lutë nga bani like videon edhe bani subscribe se kome post shumë informacione, tutoriala edhe content rrëth komplet filmmaking. Që gjithë një dhe ju, hardisku mekanik është ma nga dalshmi për ka shpejtësia, po zakonisht ka shumë storage, për shemëll, unë e kam 4 terabajt, diko që ka 8, 12, etj. SSD-a normale është ma e shpejt se hardisku, se SSD-a është elektronik, hardisku është mekanik, edhe SSD-a në motherboard është alo ma e shpejt se SSD-a normale, se është direkt në motherboard, dhe më thonë, është në gjithme direkt në blokën on, edhe i thujnë NVMe. Ta është setupat e njerëzve, për gjithësi e kanë hardiskun, edhe SSD normale, ose hardiskun edhe NVMe. Unë në këtë rast e kam hardiskun edhe NVMe. Dhe me thonë, një hapsir të modhe me 4 storage, po me shpejtësi të vogël, edhe një hapsir me 500 GB, po me një shpejtësi shumë më shpejt. Nëse edhe ti e ki qëtë format harddisk SSD ose harddisk NVMe, për cilë që të video së është për ty. Ku po du me dojnë me këta, o është që na kena me i përdur metodat më të mira që me janë zerë më të mirë në kompjuterit ose laptopit që e kena. Me umunu sa ma shumë, me pos uploadimin premier ma shpejt, me pos editimin pa lag, të më thomas më të këqit, edhe renderin me pos sa ma shpejt. Ta është përshkujna mënyrën e gabushme qysh kompo njerës që e bojnë, e kanë përshemëll edhe hardiskin edhe SSD-in. Hardiskin e përdorim për me uploadu foilat, normal, si gjithmonë e bani vlog, edhe i kop foilat, i qatë në hardisk, edhe janë i se editën, SSD-in e përdor veç për me i pos programet në ta, përshemëll, Premiere-ën, Photoshop-in, After Effect-in e tjerë. Edhe, kur ti marrë foilat, i qatë në harddisk, i shtim Premiere, janë isin me ju vanu, letëzimi i foilit kome shku ma nga dal, tani i qatë në timeline, kur janë isin të editu, ka lag, i këqitët, nuk e qënë, duhet mja ullë rezolucionin shumë, qatë efektit ndryshme, i këqitët krejt, i ban crash, Premiere-a, duhet me hek, me restartu, tani renderi i vanën shumë, edhe krejt që të i ban përshkak mos djenis. Se qysh me i organizu foilat. Bëhot nervoz e le video në krejt edhe lunë mërë njëri, lunë mërë njëri, krejt lunë. E na qatë njërë nuk kena me bo, po qysh me ja bo. Mas pori, për logaritmi që e kena një SSD si kërën e 500 giga, edhe ma pak, po nuk ka lidhe numrat veç për i marrë me ju kalzum njërën se qysh me ja bo. E ki një SSD 500 giga edhe e ki një harddisk 4 terabajt. Qëtë 500 gigshin, ti e ki t'installu në Windowsin. Po Windowsi nuk t'i merë t'i 500 giga. Windowsi me krejt programat ma shumë t'i merë t'i thonë 100 giga. Tash, nuk ki nevoj ti me nëzonë komplet SSD-in veç me Windows edhe 400 giga koti se kur mos me i përdur. Pse? Se a kum instalu Windowsin edhe tash mu nuk pan me i po kur gjo. Qka kum bëhone është SSD-in që e kam me 500 giga, për realisht gigat vinë ma pak se 500, do me thonë në këtë rast unë i kam 476. Tash 476 unë i këmdo në 2 pjesë. Njënën e këmbo 281 giga për Windows, edhe qka kanë met 195 giga i këmlon veqa. Qysh mund është me bo këta, është me shku të Disk Management, hynit e diskët, edhe që kjo për shemëll është komplet harddiski jënë. Qka duni me bo ju, është me kliku me djathën edhe me i bo Extend Volume. Kur t'i ban e Extend Volume, mojnë me jahek për shemëll qëti 500 gigshit, 250 janë doni. Edhe e kryeni një Partition 3 me një emër SSD, se kur unë në këtë rast, që me edit që është SSD-a. Në rastë nërmole, une ka me bo një vlog, ka me bo një tutorial, në këtë rast ka me morë shembol vlogën me agonin. Ta që kem SSD në domë 2 pjesë, edhe pjesa e 2 të lëgënit që është SBrast, edhe harddiskun. Këta me Windows nuk e preku. Në SSD, e kryojmë për shembol një folder, së kronë që kam vlogs për vloga, edhe të njëtën ku edhe në harddisk e kryoj një folder me të njëtin emër. Përshka këtë kryojnë me të njëtin emër, rëndin dhe një fund videos edhe e kuptojnë. Foilat që une i kom shti në qip edhe i kom lidh me kompjuter, mas pori i baj drag and drop në harddisk. Në harddisk për shembol e kom qit që me agunin vlog, që i ko 29 giga. Tash njëtë atë foila unë i kopi i qas edhe në SSD.
vlogs edhe vlog me Agonin. Ti më nësh me thonë qka jetë u bo pëse pi ban dy hertë njëtin sen. Hard diskun për më shilmi edhe përpunuj na veç me SSD. E kena lonë foilat në SSD komplet. Qka bojmë na i kryojmë edhe assetet komplet në SSD. Assetet janë qatë senet që ti i përdor gjithë, për shembull sound effects-a, qa ke do mludu me green screen që i përdor shpesh, transicionet, presetat e komplet, se në SSD se qos janë është ma e shpejt, dhe më thonë nuk ki me post lag, ose ki me post shumë pak, ose heq nuk ki me post lag, se SSD a punën shumë ma shpejt sa hard disku. Edhe, e treta, është që projektet e premierës duhesh me i kriju mas pori në SSD. Njëtin sen do më thonë që unë e kam këtu Premiere Projects, unë e kam edhe në hard disk. Premiere Projects, që ku është? Okej, okay, ta shpe hopu premierën, edhe si gjithmonë kena me kriju një projekt ri. Shkojnë atë New Project, edhe e shkrujnë për shembull tutoriali për hard disk edhe SSD Expert. Location është Premiere Projects në diskun S, që do me thonë one jam në SSD, që gjitha që do më herët, edhe e kryoni projektin. Foilat, kur ti bojna upload prej SSD-s vlog që i kina qitë më herët, për shemëll më nëshme kop komplet folderin edhe me qitë, 29 giga sekurone. Shpejtësia poshtë të përme i ledzu foilat është ma e molle se sa në hard disk. U kryn, u ledzun foilat, uploadimi u bo me sukses. Ta shqka bojmë na, gjithmonë keme kriju një sequence 3, e bojmë OK, edhe i kopëm foilat, për shembull i qesëm në timeline. Tanin timeline nuk kime pos problem gjatë editimit, e pret, i qatë shka dush, edhe nuk kime pos problem. Mas timeline-it, ti kime bo export. Shkuna CTRL-M, edhe e zgjidhim output name ku kina me bo export që ta. Qëto është dalimi tjetër, mund është me bo export direkt në SSD edhe mund është me bo export direkt në hard disk. Unë jo preferoj njëherë në SSD që të sen. Ta shkujnë atë me Agoni vlog edhe tutoriali, prove, dhe më hunde e bojmë export të SSD-a, OK, render at maximum depth, qëto është mirë me post hardware encoding, nëse kini verzion e fundit do një me post qështo, ma vonë ka me bo një spjegim pëse është kjo edhe pëse është software encoding, po njëherë pëllojnë atë qështo, edhe për shembull VBR 5 e bojna 30, mu më pëlqen qaq, edhe bojmë export. U kry eksporti. Ta shpe logaritëm që projekti u kry e bo në render edhe ke punu shumë mirë shumë shpejt. Ta shtë njëtin sen, dhe më thonë shkojmë të SSD-a, të vlogat, e bojmë komplet folderin, copy, edhe vazhdojmë e bojmë paste në hard disk. Dhe më thonë njët atë sen e kena copy prej SSD-s në hard disk. Pse? Se ti në fund videos, do më thonë mas e ke qitë në YouTube ose e ke qitë në Instagram ku pedione, qitë video dush me fshi për shkak se dush me i liru hapsir, nëse ki pak hapsir normal 500 giga, 256 giga, projekti të ardhshëm. Nëse i len shumë, ngarkot kompjuteri dhe nisë me tuk e qitë. Oshtë mirë nëse i ki 2-3 hardiska tjerë, prap që ta me bo copy-paste anej nëse dën me post në herë se hardiska di me u korruptu edhe me t'i qu komplet foilat poshtë. Unë e tash ka me e kop qatë vlog edhe ka me bo komplet export në SSD edhe në export në hard disk. Kini me bo dalimin e renderit në SSD edhe në hard disk. Njëtë vjen masane edhe me Premiere Projects ku i kerujt këto, masi gjithmonë të kryjsh projektin e ban copy, shkon të hard disku e ban paste. Dhe me thonë me i pos gjithmonë në dy minuta. Komplet vlogu i ko dikon 12 minuta e 43 sekunda. Shkojmë tutorial SSD, save, edhe i lojmë performansa qysh kam që e fune, do më thonë komplet foili për nadel 2 GB e 899 MB, edhe për e lojmë timerin qëtu, për so ku për na e banë që ta render. Shkojmë export, e lëshojmë timerin. Okej. Okay. Renderi në SSD u kry edhe komplet vlogu 12 minuta e 44 sekunda u kry për 2 minuta e 4 sekunda. Pe bojnë alë një test, foilat janë në SSD, po kena me bojnë eksportin në hard disk. Edhe e bojnë eksport të vlogs në hard disk, edhe shkujmë për shemëll të vlog me Agonin, tutorial, hard disk. Okej, okay. I bojmë një datë senet që janë këto gjithë, e lëshojmë eksport, edhe e bojmë play. Në këtë rast,
na uvanum veç 30 sekunda ma vën në oborën deri në hard disk, që hard disku jam është 3400 RPM, është këgja i shpejt. Për që ta u bo, nësi shko në hard diski ma i vjetër, kishku halo ma ka dole. Po tash mënyra e tretë që kena me përdur është që shumica njerëzve pepojnë gabim, dhe me thonë me i morë foilat prej hard diskut edhe me i bo eksport në hard disk. Se në këtë rast e kena bo, kena morë foilat prej SSD-s e kena bo export në hard disk. Që kemë njëra e fundit është njëra dhe mund maj keq edhe maj kadalshme që kom e ndoll. Nuk e di sa minuta ka mu bo render, nash ta bo të render shpejt përshkak që kë pejko performansat pak të mira, po nëse ishkon kompiteri maj dëpt, atëher kishme bo kadale. Pe testojna. Po shkojna të SSD-ja, po efshina të vlogu, komplet vlogun, pe bojmë delete, edhe në SSD më nuk e kena, e hopëm premierën. Që që thash më herët, kime efshi në SSD edhe nështë akthesh më 3-4 dite, e ban open, edhe të qëtë këto që foilat po mungojnë komplet. Se është të i lyp në SSD, ti i ke efshi, shka bojmë na, shkojmë locate, shkojmë të data, të poshtë, ku e kem folderin vlogs, edhe shkojmë të folderi jon me agonin vlog, ok, e bojmë search, edhe komplet i gjon foilat, edhe këtu poshtë ka zënë, found a file that matches the selected criteria, ok, edhe i lyp komplet që, locating media, dhe më thënë është tu i gjojt një ka një, që do janë tikat, edhe tash jena të punu prej hard diskut. Qka bojmë na? E presim këtu deri sa të bojnë load, komplet, a pesheni që kevi merë pjesë kur të isha ban load ka dole, që e përna merë ku përse cilin file me e bo load. Komplet folderin edhe me qit 29 giga sekurone. Shpejtësia poshtë të për me lexu foilat është ma e molle se sa në hard disk. Ctrl M edhe po shkojna me bo export, shkojmë export edhe klikojmë stopwatchin të këshimi se sopë në marku. Renderi u kry, brita me vonu pak ma shumë i thonë drejten, po hard disk u haloj i ri edhe po punan mirë. Do më thonë dalimi prej eksportit në SSD edhe në hard disk është 1 minut e 11 sekunda. Që që thash edhe ma herët nëse ishko në hard disk u halo ma i vjetër, shumë ma shumë kish pos Vanessa, ose nëse është në hard disk tjetër eksternal. Po këta nuk du të me logarit veç një projekt, do më thonë tash 1 minut në këtë projekt, 2 minuta në projektin tjetër, 10 minuta në tjetërin. Në projekt tjetër është shumë i mall, që shibojnë do me dorës ma 3 orë, aty paramenes se qëfar vanesim në shme pos. Tjetër është, në projekt kime pos shumë efektet ndryshme, double ma shumë del kënena renderi ma ka dole. Kështu që krejt vorët për projekte, po afat gjot është shumë a mirë SSD-ja se sa hard disku. Që kje dhe më thonë ka e krejt që ka e shka doshta me spjegu, shpresoj që e kini kuptu, nëse e kini kuptu, shkoni që soj mënyre se kini me ja po hojrin edhe kini me editu ma shpejt. Nëse kini mri deri qëto, halalikov, pa im deri qëshon, mos arabani like videon, edhe gjithashtu bashka ju qanelit se kom e post që si eksperimente interesante, ku kina me këqyr bashk se cilin është metod ma e mirë se tjetra. Veç ka lëpë që sa ma mirë edhe shimi në videon arshme. Peace out.